Muaji gusht është muaji hapur I vaksinimit për të gjithë grup moshat. Qytetarë të shumtë janë drejtuar qendrave spitalore dhe pikave të posaçme që janë ngritur për të marrë dozat e vaksinës kundër COVID-19. Një ndër pikat kryesore që është ngritur është arena kombëtare, ku qytetarë të shumtë që presin në numër tregojnë edhe ndërgjegjësimin e tyre. Është doza e parë dhe erdha sot ta bëja. Nuk e kam me shumë frikë, po e përqen me e sigurt vetë. Unë personalisht e kam kaluar në 10 orë. Si virus, po tash nga që dua të dalja shtetit dhe është bërë e detyrueshme. Sepse atje të kërkonin tampone, gjatë gjithë kohës duhet kalojë këto procedurat burokratike, plus është një stat që duhet ta kalojmë gjithë, kështu që sa më shpejt aq më mirë. Mjekët tregojnë se përveç vaksinimit me vaksinën Sinovac dhe AstraZeneca, gjithashtu është shtuar dhe vaksinimi me vaksinën Pfizer, gjë që ka shtuar dhe interesim të lartë tek moshat e reja. Interes ka pasur, mjaftueshëm. Duke marrë parasysh që është muaj gusht dhe njerëzit janë më shumë me pushime. Fluksi është gjithkohës paradite, por dhe nga statistikat, qendrat shëndetësore, stadiumi, sheshi janë të gjitha full me njerëz. Ne po vaksinojmë mbi 18 vjeç dhe janë gjithë të interesuar, gjithë grup moshat. Janë vaksinuar mbi 50 vjeç parët, mbi 50, mbi 60, tani mbi 18 vjeç ka grup mosha pafund. Të gjitha vaksinat janë në të gjithë qendrat shëndetësore, në të gjithë pikat e vaksinimit. Të gjithë po vaksinohen, kështu që mendoj që jemi në një rrugë shumë të mirë.